mbëriti në Mars, tregon regon robotit që pa në planetin e kuq. Ka bërë buj dërgimi i robotit të misionit insajk në planetin Mars, i cili duhet të thënë se nuk është eksploruar ndo njëherë në mënyrë ka ishte imtësishme sa pritet. Pak minuta pasi preku apsirën e Marsit, roboti dërgoj sinjalin zyrtar për të treguar që ishte shëndosh mirë, bashk me të një foto të si përfaqes ku kishte zbritur, është shumë bukur dhe qetë këtu, thotin sajti nasës, me foton që dërgonë në tokë. Për dy vitet e ardhshme, ky robot do të eksplorojë një pjesë të Marsit që njihet shumë pak, pasi është shumë e thellë. Por në këtë zonë, roboti do të gërmojë shumë thellë që shtresat gjeologjike të tregojnë historinë e planetit. Ania me robotin i saj fluturoi për pothuajse 500 milion kilometra, teksa ndiqej nga dy satelitë kuboid, të cilët do të japin të dhëna për robotin. Shkencëtarët e kanë studiuar Marsin nga orbita që në vitin 1965 kur mësuan për motin, atmosferën, gjeologjinë dhe kimin. Tani mund të futemi në brëndësi e ta kuptoj më mirë fqinjën e tokës sonë, tha Lori Glejz, drejtoresh e divizionit të shkencës planetare në drejtorin e nasës për misione shkencore.